janë mashtrime. Sistemet janë në mshirë e atyre që po i sulmojnë dhe po i shkatrojnë. Natyrisht, sistemi Teams sipas burimeve serioze është sulmuar nga hakera qeveritarë me qëllimin e vetëm për të zhdukur, dhënat janë zhdukur, për të zhdukur të gjitha gjurmët e lidhjeve të qeveritarëve, deputetëve me grupet trafikante dhe grupet kriminale, udhëtimet e tyre të përbashkëta, të cilat janë një provë e pa kontestueshme bashkëpunimit të krimit me politikën. Kurse, nxjerrja e dhënave të kartotekës përbën shkallën më ekstreme të dekonspirimit dhe të dorëzimit të këtij shteti mafioz tërësisht në duart e krimit. Denoj me ashpërsinë më të madhe këtë veprimtari kriminale, shtetërore, unë e kam të qartë se hacker iranian sulmuan portalin i Albania dhe unë e besoj raportin e publikuar, por unë absolutisht të dhënat faktojnë sa ata nuk janë të vetëm, se Shqipëria, sistemet e saj digitale u shkatruan nga kombinime, hakerash, rajonal, europian, por dhe strikt qeveritar. Imaginoni për një moment, një proces që ka filluar në vitin 2000, e 17-18, me publikimin e të gjitha të dhënave për oficerët e shërbimit informativ kombëtar, që përbënte një dekonspirim të sekreteve të NATO-s, njëkohësisht të NATO-s. Proces që u vazhdua me dorëzimin e dhënave personale të 1 milion shqiptare tek patronazhistët e Partisë Socialiste. Proces që u vazhdua me publikimin e të gjitha rrogave dhe që u vazhdua me publikimin e të gjitha targave. A ka njëri sot në një proces të vetëm gjyqësor për të gjithë këtë vërmëtari, e cila ishte absolutisht mirëfilltas qeveritare. Qoftë rrogat, qoftë targat, qoftë dhënat personale të qytetarëve në Partinë Socialiste, u dërguan tërësisht nga agjentë të qeverisë dhe me urdhër të kreut të saj. A ka një të ndalur, të arrestuar për të gjithë këtë shemje rrokullisje të infrastrukturës digitale të vendit? Asnjëri, sepse drejtësia është e tëra një vegël, e tëra një vegër e partisë shtetë dhe zbaton vetëm urdhrat e saj. Faleminderit.
Ky ishte deklarata e drejt për drejt nga selia e Partisë Demokratike e kryetarit saj Sali Berisha, ndoqët në News 24, shkëputemi për publicitet.